Një kujtim e ndërimi vogull për një bosh të madhë. Këtë përshkrim e bëri veprimtari Hidajet Hyseni për Josef e Bardosh Gërvalën dhe Kadri Zekën në prag të festës së 28 nëntorit, ku në sheshin Skënderbeu në Prishtinë edhe u bë vendosja e fotografive të tre herojnëve të ish-Lëvizjes Popullore të Kosovës. E dinin se mund t'i vrisnin, por ata mbi jetën e tyre kishin vënë lirinë dhe bashkimin. E nga këto organizatorët që janë nga shoqata Lëvizja, patën kërkesa për institucionen nga niveli qendror e ai lokal. Është nder për kombinton dhe detyre institucionale që Jusufi, Kadriu e Bardoshit kenë një përmendore të tyre të përbashkët në një shesht kryqitetit tonë Kosovës Shqiptare. Veprimtari Fazli Veliu tha se Serbia vrau djenë më të zgjuar të Kosovës. Të vëritej atëherë një veprimtar si që ishte Jusufi, do të thoshe të vërite lidhje shqiptare për Zërenit. Të vërite Kadri Zeka, do të thoshe të vërite Shqipëria. Të vërite Bardosh Gërvalla, do të thoshe diplomacia. Vëlezrit Jusuf e Bardosh Gërvalla, si dhe Kadri Zeka, u vëran me 17 janar 1982 në Gjermani.